Ishte 16 vjeç kur filloi të kujdeset për pamjen fizike. Granit Kuleta nga Prishtina pothuajse gjithë ditën e tij e kalon në palestër. Ndryshimi që ka arritur në trupin e tij duke mos u dorëzuar asnjëherë ka bërë edhe që reagimet e familjarëve të mos mungojnë. Gjithsesi përkrahen më të madhe pas së cilës sfide ka pikërisht nga familja. Ai tashmë ka sfiduar veten në shumë gara për bodybuilding, ka rrëmbyer shumë medale në përvende të ndryshme. Sipas Granitit, pjesa më e vështirë para garave është dieta strikte.